Përshëndetje të nderuar të shikues, mirë se vini në Face Show. Edhe sonte ndoshta mund të jetë një skenografi tjetër, nuk është atje ku i mësuar vazhdimisht të shohim Prishtinën natën. Kemi ardhur në këto ditët e fundit të verës për të shfrytzuar normalisht pak ditë që kanë mbetur nga stina e verës dhe për të bërë emisionin Face Show në një intervistë interesante dhe ekskluzive. Mbase të gjithë juve mund të kujtojmë edhe ditët e verës në Bregdetin shqiptar që keni kaluar shumica nga juve dhe ju urojmë po ashtu që të keni pushime të këndshaj edhe vitin e ashëm. Tani do të bëjmë një intervistë ekskluzive, interesante po ashtu, dhe normalisht emisioni Face Show do të vazhdoj prapë në atje ku do të mbyllemi tani në stinën e vjeshtë dhe të dimrit. Shkojmë! Mirë se na vini, zoti dhe si e. Mirë, faleminderit. Mirë se vizeta. Mirë se vini. Është kënaqësi të jem normalisht në Bregdetin shqiptar, pastaj të jem edhe mysafir në një shtëpi të bukur si kjo, e quajtur jaht në fakt në shtëpinë në Drenicaku në fakt kështu. Si të kanë prezantuar shpesh në ndonjë intervistë më hershme. Vjen mirë që ma keni ndru pak ambientin e emisionit, sepse mësu vazhdimisht të jem në studio dhe është hera e parë që kanë lëvizur dhe kur unë të kam ftuar, më tha hajteni këtu se edhe pushoni pak. Edhe po ndihem mirë, faleminderit për këtë. Keni bërë shumë mirë që më keni largu prej studios bile për një emision. Faleminderit fare që keni ardhur. Ne sot jemi në këtë shtëpi që e quajt ju, ku është e lëvizshme. Po unë provoj që kudo që t'jem pavarësisht nga rrethonat jemi edhe ndihem mirë aty ku jam në prezent. Prandaj edhe një herë mirë se keni ardhur gjithë ju ekipit. Zotë them, emisioni Face Show është emision që trajton tema serioze vazhdimisht, por me një tonalitet më të relaksuar, mbase gjithmonë intervistat tuaja edhe të mëhershme dhe gjitha ato fjalë që ju keni thënë, ka vazhdimisht pozitive do të në përmbajtje. Dhe besoj edhe kjo soni do t'jetë. Dikush e ka thonë duke ditë cili mik i juaj do që nuk ka shans me bën një bisedë gazetarët me tem Ramadan dhe mos ta pyesin për Invamulën. Dhe këtë herë po ja bëjmë si burrat, përveç që dëshirojmë shëndet Ivës dhe vajzës tuaj Ninës, nuk do ta përmendim, ha? Në fakt e përmendëm, ha? Kanë thonë gazetarët, nuk e kam thonë, po mas pari po du me u lidh me fjalën e juaj serios këtë emisioni se unë e kom mësu prej një mësuesit shumë njohur që njihet një ndër me emër më të madh në botë, Deepak Chopra, edhe në ligjëratat e tij thotë ti je serioz, do të thotë nuk je serioz ndaj jetës, jeta është shumë dimensionale, ata që janë shumë serioz domethënë nuk e marrin jetën dhe dëmtojnë jetën. Prandaj ky emisioni juaj i përket asaj që ju nuk jeni shumë serioz, po faktikisht keni aftësi edhe tjera përveç me qenë serioz. Sa i përket inves, faktikisht inve në përmenin gazetarët, por është fakt që unë jetoj me inven dhe kjo ka rëndësi. Pastaj interpretimi mbaret kush çfarë ka në veshtrimesh. Në këto guidat të koncepteve botërore që mahen për operat ato, kam dëgjuar se gjithmonë në përshkrimin e programit të operës shkruat Invamula, zëri më i rëndësishëm i kohrave që ne jetojmë. Dhe për këtë do të normalisht që të kemi lakmi, sepse jetoni do të me zërin më të mirë të kohës që po jetojmë dhe dëgjoni muzikë pa pagesë vazhdimisht, ndërsa tjerë bire keni qaset vazhdueshme. Kjo për kompliment, për lakmi, për mesë. Unë që 5 vite jam ma shumë prezent kur më pyesin ku jetoj një ndër, se dhe ju më pyetët një ndër vendet ku jetoj janë sallat operat botërore. Prandaj edhe që jam i Drenisës duket paradoksale të ndëgjoj se fillimisht kum dëgjue ato këngëtarët me Shakira Qiteli,
dhe por veshi im ka ndrue, tash ndëgjoj ma shumë dhe mos thëm 100% muzikë klasike, njëra prej tyre sigurisht është Inva. Po. Mase në Shqipëri të identifikojnë burri Inva Mulës, në Kosovë ne me xhelozi thojnë Inva Mula është gruaja e Ramadanit. Këto po e mbyllë këtë. Jo, unë kam një në bazë fizikës kuantike, bota nuk është ashtu si është po si e shohim ne, do të thonë ne krijojmë botën, krijojmë nga perceptimet, shohim diçka, pastaj fillojmë me mendu, pastaj interpretojmë ato çka ke mendu, pastaj reagojmë në ato çka kena vërë dhe kjo bëhet shprehje kështu që shprehit ose perceptimet e kosovarëve janë ndryshe, Shqipërisë ndryshe dhe secili në mënyrën e vet, në këndvështrimin e vet ka të drejtë. Base publiku mund njëjtë, do të emisioni Face Show vazhdimisht është në gjuhëti të njerëzve të veçantë, normalisht si çdo gazetar, po ne do të publiku mund t'ju njeh dikush si biznesmen, dikush do t'ju identifikon për lidhjen që keni me Inva Mulën, ndërsa një pjesë e vogël mund t'ju njeh për angazhimin tuaj dhe tani do që keni kaluar një fazë tjetër të përkushtimit ndaj meditimit dhe meditimit transcendental, apo jo? Çka deshta unë thot nga ajo që kam dëgjuar në intervistat tuaja. Në vitet 90 ju jeni lindë dhe rrit në një familje, kështu që keni thonë, por mos më detyru me përsërit prapë një familje patriotike që vazhdimisht keni pas një pikë referimi edhe Demdemaçin, pasi e keni mik. Në intervistat tuaja prapë keni përmend disa herë, do thotë që keni qenë edhe aktiv në ngjarjet më të rëndësishme politike që kanë ndodhur Kosovës. Po ajo që kam kalon më përshtypje në intervistat keni thonë se ndrrimet vijnë nga dhimbja ose nga dëshira. Apo Tani mund ta ndroj konceptin në shkallën e vetdijes kolektive ku ne jetojmë, zakonisht a themin Ballkan apo në botën shqiptare, shumica e ndrimeve kolektive kanë ndodhur për shkak dhimbjeve. Dhe unë nuk mund të iki këtij fati ose kësaj historie ose këtij tregimi të popullit tim, do me tha unë i ku bën ndrimet e mëdha radikale që kanë krijuar këto ku jemi, nga dhimbja sigurisht, mos të edhe nga friga, se kanë qenë kushtet, edhe sistemi ka qenë ik për të shpëtuar. Unë ika në vitin 90, nga Kosova, me qëllim që pas 6 muaj të kthehem, po tregimi u zhvillu ndryshe. E gurbetçave. Edhe beta tani nuk them që kom bet jashtë, mendoj që kom bet me temin dhe pavarësisht ku gjindem, prap ëndrat e mia, mendimet e mia 90% jam me ju. Ikja detyrueshme nga Kosova vitet 90, do thotë e kam lexuar që ju i keni vënë vetës një objektiv. Normalisht me gjitha ato sfida me ato, ju kishit caktuar një objektiv vetës që ta ndërtoni një firmë, do të bëni lek dhe një firmë të mirë, pozitive, të krijoj imazh pozitiv për shqiptarët që nuk e kishin pasur më herët në Evropë, përkatësisht në Sloveni. Dhe kjo ju këtë e keni arrit. Është evident nga ato që kemi pakim dëgju për ju, po cila është porosia juaj për diasporën dhe për shqiptarë dhe kosovarë tjerë që janë në atë fazë që ju keni filluar atëherë. Shtje për shumë jashtu, pa njerit njëfshëm, pa njerit gjallë afër. Për mund tani nëse kthehemi në retrospektiv çka mund porositi nga përvoja ime, nga niveli dijes o vetdijes që kam, suksesi, se të gjithë kanë dëshirë të jenë suksesshëm. Pastaj secili definon suksesin me mënyrën e vet. Mi po unë tani me një fjali mund të thëmë që suksesi është qëllime që i kem synimet, që i kem njetë, nëse dojmë me bët diçka jo vetëm për veti, fillimisht jo të kom shku ndoshta ideja për lek, pas njëherë se kom pas bëj lek për veti dhe kjo ndoshta më ka ndihmu se kur kom studiu pas taj këto fizikat kuantike kom pas që kur ki mendim që jo vetëm për veti të bëjsh diçka për tjera, këtere thuhet në feje ki përkrahje në Zotit ose të ligjeve të natyrës. Dhe tani çka kisha porosit, të gjithë njerëz do të kenë qëllime të larta që mos të lidhen vetëm me veten, të mendojnë s'pari për veten, por me qëllim të kontribuojnë edhe për tjerë. Edhe atëherë sigurisht qëllimi realizohet. Do të fjala për një altruizëm. Po. Diaspora do thotë e ka. Po ato në shpirt të gjithë shqiptarët, jo vetëm unë, këto për shkak që sigurisht dhimbje, për shkak të largimit, jo ndoshta diaspora vetëm në botë që mund të
tjetë pikë referuese si mund të kontribuojnë për atë dheu. E shqiptarët këto e kanë të gjithë, të diasporës. Po, normalisht. Nga informatot që unë kam personalisht, që ju keni qenë aktiv në çdo ngjarje të rëndësishme, do të thotë që ka kalu për çështjen për luftën e Kosovës, që ka kalu Kosova normalisht. Dhe tash me një kompliment duke mos kursyer as pasurinë tuaj. Po për çudi pak nga shqiptarët që kanë sfiduar dhe kanë kontribuar në farë forme, kanë mbetur pa dalë të shprehen me një mburrje kështu publike dhe një farë forme të kërkojnë edhe privilegjin ekonomik dhe politik. Ju nuk keni bë këto, pse nuk jeni në Kosovë? Që që, kom thënë shumë herë në për intervista, që ajo që akum bërë unë nuk e marë si pikë referuese në krahasim me tjerë, se njerëz kanë dhënë jetën, unë e ndi veten që kom qenë i obliguar, ndoshta kjo ka ndikuar ajo edukata ime e drenicës dhe e babës, që gjithmonë ka kontribu, veç kom vazhdu atë rrugë dhe nuk e mbarë asnjëherë që unë dikush më ka borç, e sidomos Kosova për ato që akum bë. Ose ma mirë me thë, po citoj definicioni im për heroj, ata që kontribuojnë në Bagagita, që është një libër e shejt, është një personazh që quhet Artur, ku mëson meditimin nga Krishna, Zoti, edhe ai edukon që ta kultivon besimin që s'ka drejt me marrë rezultatet e veprimeve që i ka bën të kaluarën. Do me thonë, ky është heroj në Bagagita. Do me thonë, nëse unë kom kontribu, kom qenë luftar, kom bërë ato që i përmendet, do të kam, ndoshta mund ka lind kjo pa lexue që s'kam drejt une mi korrë sukseset ose mi gëzu sukseset, frutet e suksesit për shkak veprimes kaluar. Kjo ishte heroj në Bagagita. Kurse sot, sigurisht njerë që kanë kontribu, dojnë të kenë diçka. Unë nuk më dash të bëj diçka e të kam diçka. Kjo ishte, ndoshta në qenjen time, ka qenë edukata ime dhe nuk e kisha një vetën mirë që të kthejmë në Kosovë e të kam tituj, të kam pozicion, ose të kam pasuri. Kjo isha unë. Në kërimi dëgjuar në telefon njerë më thonë njeri në Dubai, pastaj në një nga ishujt e Kretës, pastaj me zit gjeta në Dors, do të me shtëpin duaj lëvise me jantin, po si bashkëqytetar, mbase konsideroj si kosovar, e ndjejnë një xhelozi pse nuk jeni në Kosovë, duke kontribuar në fushën e biznesit. Po me biznes në Kosovë nuk u stabilizuat apo si ishte? E vërteta është që masi hini NATO, se unë s'kom pas drejt me hi 9 vite në Kosovë, i denuari, i ashtu i quturi i Miloševićit, edhe në erdha në Kosovë me andrat e mija pas 9 vite, po fillova me punu, punësova një 28 vetë, fillova zyret në Grand Hotel, dhe i prunat i gjitha firmat e mlaja botërore të lamive ndryshme, me Motorola bëra joint venture për me zhvillu telekomin e Kosovës, me inën me zhvillu industrin, ose ma mirë me thonë tregun e naftës, me firma austriake ndërtim, du me tha bëra ose farmaci me disa firma botërore që të velet të shëndosha në ekonominë e Kosovës. Pas një vjetë e gjysë e parë që nuk ka hapësir, se biznismeni ose njerëz do të shohin a kanë hapësir, lirije ose regla për të kontribuar në vrejta që nuk ishte hapësira ime dhe mendja më tha ktheu atje ku je. Edhe fillova pra biznise, po me një fokusim që më mos punoj në Kosovë, edhe fillova financiarisht ja pashhajrin se bëra një firmë serioze, kurse emocionalisht u preka shumë keq. A ke pas kërcënime në Kosovë? Shqyqa, kërcënime ka pas natyrës e ndryshëm, njerëz të me frigojnë, njerëz të më kontrollojnë, po unë e kum pas babën që edhe udhba s'ka mujt me frigu,
tani për shqiptarëve mas fakti u frigojsha, por nuk ishte fru se kur frigohet njëri ka një qendër në tru, o lufton o ik. Une nuk fillova me luftu me ata që do ishin me më frigu, i ka dhe u ktheva në Sloveni. Në fakt, tash një pyetje, ku jetoni realisht? Përgjegjja ime në çdo vend botës me që lëvizi, unë definoj fotoni, njësia e dritës ose njësia ajo që përbën universin, o çdo kun, as kun të njëjtën kohë. Është në kohë dhe hapësirë caktuar kur ne fillojmë me vrojtum, varësisht ku shumë vrojton mund tani, për ju jetoj ndurs në këtë pikë. Pra, unë jetoj, provoj me që praktikoj meditimin të jetoj çdo ditë në prezent. Nuk lëvizi shumë, provoj me ushtruhe t'jem në një vend. Pavarësisht që fizikisht lëvizi, trupi im lëviz, po ajo që më bën të di ku po lëvizi, ajo është stabil. Prandaj ne kur t'ullum në aeroplan ose në ani mendojmë që ne lëvizëm, faktikisht lëviz aeroplani, po ajo vedia që unë jam në aeroplan ose jam në ani nuk është i lëvizshëm. Zëtem, pozita, normalisht keni kaluar në pozita ndryshme, nga një fshat i Drenicës duke u rritë në traditë të fortë, të etikës, të muhabetit, të disiplinës së odës, dhe duke kaluar në botë, në sida, në biznes e tjera, dhe tani do të që përkalën një kohë, do të kohë më të madhe përkalën në sallat e operës. Për kushtimi juaj, për meditimin, desha dëgjoj një mendim tuaj pse në Kosovë tani, do të në mentalitetin kolektiv ekziston një formë, një pakënaqësi e vazhdueshme, mos ta quaj një depresion do t'i vogël i shoqërisë në Kosovë, se janë të zhgënjur nga ndryshimet, në fakt disa që vinë në Kosovë, ndërkombëtar për shembull. Thonë se në Kosovë ka ndryshime shumë të mëdha, është fjala do të për materin, për ato ndërtesa, rrugë që ata shohin. Ndërsa kosovarët mbeten ende të pakënaqur. Ku e shihni ju problemin? Unë merrem me të drejtën që një 15 vite me meditim dhe me vedijen personale dhe kolektive, dhe me që e bët këtë pyetje pse janë të stresuara se të si e përmendit jo, njeriu, burimi kryesor i depresionit ose i stresit është nga ajo që ka presur. Nëse ne kena pritshmëri të madhe që me ndrimet që kanë ndodhur në Kosovë do të jetojmë më mirë, dhe rezultati është i kundër, atër njerëz të janë të depresionuar, të stresuar, dhe kjo është burimi kryesor i stresit. Unë kam ambicie ose pritshmëri që firma ime do të bën këtë e kënd, dhe nëse nuk realizohet, atëherë thojmë jam dështim dhe ky është burimi i stresit. Ndrimet që bën në Kosovë janë absolute evidente, në varësi nga kanë veshtrimi. Po këto ndrime gjithmonë kanë shkaktuar jo vetëm Kosovë, po çdo kund bëhet ndrime të mëdha që nuk mund të menaxhohen dhe varësisht nga çka presëm krijojnë edhe stres, edhe smundja, edhe shqetësime, edhe sot sigurisht vedia kolektive e shqiptarëve ose mendja më mirë me thonë e shqiptarëve është në shqetësim, është në val, në dallë të mëdha. Kjo është arsye, do të çmëria e madhe. Kena prit që liria do të na, nëse dojmë detale, që liria do të na sjell lule, do të na sjell rroga më të mira, rrym, ujë, e gjitha elementet këto që Maslow, psikologi më i madh amerikan, ka dhënë në 7 shkallë të kërkesave ose të nevojave, që janë ekzistenciale, të kemë bukë, të kemë veshmbathje, kemë këto. Mos flasim për ato super kërkesa që janë shpirtërore, shqiptarët ende ballafaqohen me atë nivelin e ulët të kërkesave, a kam bukë sot, a kam ujë, dhe normalisht që nëse unë s'kam ose shoh fëmijën tim që s'kam siguri, atëherë jam i stresuar. Në pamundësinë e zgjidhjes se njeri mund të humbë gjithçka, por nëse humbja më e madhe kur e humb shpresën dhe masën e trimërisë mu ballafaqu me këndrim. Në Kosovë nuk jetoj aktualisht, nuk e di a ka humbë edhe kjo shpresa që ka ditë më të mira dhe a janë burrat ende trima, se kur ka qenë Miloševiqi të gjitha i murë, po nuk ja murë shpresën dhe masën e mjaftueshëm trimërisë për me bë diçka. Në Kosovë nëse ka ardhur ky nivel, atëherë nuk o puna mirë. Jo, në Kosovë do të ka pas intelektual, po tani të gjithë janë bërë inteligjent. Dhe këtu është problemi. Nga një stres, nga një epitet, sepse intelektuali ka koeficient të njëjtë, si e shpjegojnë, sikur inteligjenti,
por të mirat dhe aktivitetin e tij e bën për shoqërinë, për komunitetin, ajo që përmendëm më herët, altruizmin. Ndërsa ata inteligjenti bëhet ka koeficient njëjtë të lartë inteligjencës dhe është shumë i gjendshëm në shoqëri, por gjitha të mirat që bën i bën për vete dhe nuk mendon shumë për komunitetin ku jeton. Dhe në Kosovë, po ta shpjegoj situatën si është. Kosovë do të shumë intelektual që kemi pas janë bërë inteligjent dhe pak kush do të ka çasti për kolektivin, për komunitetin dhe të gjithë do të jemi të orientuar vetëm si individ. Nëse me që po flasëm për dy koncepte që unë merrna me kur thëmë inteligjent, përbat për dy fjalëve që që është brenda, edhe gjem. Do me tha inteligjenca përbat për dy fjalëve dhe ne duke bërë vëmendjen brendësin tonë dhe duke gjithë ose bërë pyetjen brenda ai gjeni, nëse thot që nuk besoj në teorinë e gjeneve, atëherë aktivizohet ajo që na ka dhënë Zoti. Prandaj nuk përputhet kjo shpjegimi juaj me inteligjencë, inteligjent do të thonë me aktivizue dijen që kemi brenda. Dhe ajo dije që është brenda gjithmonë vepron për të mirën edhe tjerëve edhe vetë. Dhe janë harmoni me situatat e krijuar. Kështu që nuk përputhet kjo me definicion e kriminalitet dhe janë inteligjencë, kanë një gjendshmëri të caktuar. Kanë një gjendshmëri. Amerikanët shpjegojnë inteligjentin si njeriu i gjendshëm. gjendshëm. Shkallë aftësisë për mugjin në situata që si ke. Po edhe kjo është e cunguar. Nëse shkojmë në rajt e fjalës, është me kthy vëmendjen brenda, me aktivizu vlerat që do të thotë me meditue. Jo vlerësoni edhe si shërues përmes meditimit. Kam vështrimi njerëzve. Kam vështrimi njerëzve, edhe në libra tuaj, thotë keni tani të botuar. Çfarë rastesh keni shëruar deri tani? Unë e di personalisht që keni ndihmuar mjaft edhe demaçit. Është e vërtetë apo jo që e keni shëruar? Duke filluar nga vetvetja. Po, mas pari e kom provuar meditimin, se meditimi faktikisht është përvoja që ke. Nuk është dia që fiton nga përvoja. Dhe ajo është ashtu si është. Kurse shkenca ndron, 300 vjet përpara kanë qenë koncepte tjera, sot dhe tjetër për çdo ditë ndron. Kurse meditimi vjen në shkallë është ushtrim mendor për mu familiarizu me vlera që i ke brenda dhe mi aktivizu këto vlera e këto virtyte ose këtë di ose këtë inteligjencë që ta ka dhënë Zoti. Kjo instrumenti është meditimi. Unë këtë e kom praktikuar, e kom mësuar si tash për Deepak Choprës dhe e kom provuar në trupin tim, në qenjen time dhe në bizniset e mia. Demaçi është rasti veçantë kur vjen e kom thonë përsëriti se sa do që të folsh për demaçin kur nuk të provet. Kur flasëm për vete, kur e kem pikë referuese demaçi, atëherë edhe mos po flas tepër për vete. Demaçi erdhi në Sloveni edhe ky kardiologë që kum shkruar libër, profesor Stark, e bërë ekzaminimin tina dhe kishte 3 damar të mbyllur. Unë duke besuar edhe duke sonë merrem që një 40 vite me të ushqyer, me mjekësi se ku pas dëshirë mu bo doktor, nuk u bëra, po me që jam kimist, edhe merrem me këtë punë, lexoj lamit për ushqime, për meditime, shëndete, zemër, se vetë kum pas probleme fillimisht, kur ku pas 20 vjet tërë të zemra, edhe demaçit je këshillova që fillon meditimin, të bën ndrime radikale të ushqyer, mos tom edhe në perceptimet, se atër ishte lufta, ai zotrilli ta që jetemi do të myt, pas 2 javë do të jesh i vdekur nëse nuk shkon me bo bypass. E ka shkruar, e ka pranuar mas 7-8 vite ose 13 vite, e ka shkruar libër këtë fjali që unë i tash mos e ka me të myt temi, 2 javë dit, te baçi dihet ai definicioni heroi të vërtetë është se nuk i mund rezultatet me një herë të asaj që ka kontribuar dhe sot që ka marrë. Edhe ai vendosi me më dëgju mu, jo doktorin, që ishte paradoksale, për demaçi është i veçantë. Filloi meditimin, filloi ndrimet, dhe mas 3-4 vite erdhi, i bëni ekzaminimet, demaçi edhe sot gjallë, pa ilaçe, pa si se qenja njerëzore, inteligjenca që folëm brenda, po që se aktivizohet e mundësitë janë të çdo njeri, si mundësi potenciale që janë të fjetura dhe nuk zbulohen kur ose nuk aktivizohen, me anë të meditimit i aktivizon
dhe normalisht edhe ca ndrime tjera në të ushqyër që i bëri dëmaqi, për fat se dëmaqi është shëndosh e mirë. Pastaj kom shëru njerëz, ose kom shëru, e kanë, do më thoj, dëmaqi nuk e ka shëru hetemi, ka shëru inteligjenca e qenjes njerëzore që është në brendësi. Unë ja kom tregu teknologjinë, dëmaqi si trim që është, e akceptoj hetemi, nuk shkoj aty në metodave klasike me vëndrime, bypass. Por dëmaqi ka shëruar edhe shumë raste tjera. Edhe shumë raste tjera pe kancerit se njeri shërimin e ka mundësit ose ilaqet farmacia me madhe gjinë në mërëndësin tonë, atë ku shënunike ose ku është zoti mbrana, por lypse të aktivizohet. Edhe ata që njerë që më kanë digjuhe, absolutisht pe i kancerit janë shëru. Unë ku pas thyrje kokërdhoke në skijim, e kom shkru edhe libri ka arë si rezultat i bindje se është libri. Shërimi dhe shëndeti si pas meditimit. Edhe suksesi në biznis. Du me dha, për mjekun, po të thetë kjo gotë nuk gjitet, do të forca, durët. Për muë, edhe ajo pjesë e trupit është inteligencë dhe informat, dhe tash këtë inteligencë dhe informat si të organizojmë. Metoda, teknologjia e meditimit mundëson që këtë inteligencë për prej dora njerit, ka aftësi të vjen formën e caktuar që për mjekësin klasike ose sot që dominon pas një gjëve të Newtonit se ne jem pjesë, jem makinë që përbohem prej pjesëve, ajo është e pamundun se nëse thejë diçka ose ke diçka ta merr mjeku, ta ndron, sikur kur shkojnë automekaniku, kurse për mua, për veten, për fizikën kuantike, trupi është një tanësi që përbohet për informatës dhe për inteligjencë dhe këto informata do t'i organizohen aftësitë mjaft inteligjencë që t'i organizon ashtu si doni. Ato që ka presur, nëse unë pres që trupi im do shërohet, absolutisht mundësit potenciale për që se aktivizohen bëhet reale. Kurse nëse ti nuk e dije, nuk i aktivizon dhe besimin e ki te mjeku, atër mjeku t'ka ndur dhe fati ytë është i mbarën nga jashtë. Kurse unë edhe në biznis edhe njët e kom konstatu që fati im nuk varën nga rrethanat ekonomiko-shoqërore, mjekësore, por duhe vetëm i zgjedhë. Andaj është fjala për përgjegjësi, që do të thotë a kena aftësi me dha përgjigjen situata të krijuar. Faleminderit shumë. Shpjegimi interesant për ta orientuar edhe një pjesë për atë që thash, do të thotë sepse në Kosovë ekziston një pagnatësi e vazhdueshme dhe një mosbesim, do të thotë, ndaj rrjedhave dhe normalisht që kjo është një pavarësi e mirë që njerëzit duhet të kthehen te vetvetet për të filluar ndryshimin. Absolutisht. Nëse dihet kanë thënë këta mësues të mëdhej ose si Dalai Lama, nëse dojna me kriju paqë jashtë, atëherë do të me gjetë paqen brenda, se këtu e në valë, kur aktivizoj unë paqen time që është potencialisht këtu, atëherë këtu valë edhe në këtë ambient, nëse shkujut të gjithë ne këtu 5-6 që krijojnë paqë, atëherë ndikimi është jashtanijës. Nëse në Kosovë ka njerëz, po flasum tash për qetësi, për paqë, janë qetë, 2% Kosova është e qetë, po është edhe kundërta. Do me tha pakënaqësia ose stresi i ca grupeve, ca individve krijon stresin kolektiv, pavarësisht që ti ke kushte tjera. Do me tha, ne univers asgjë s'ka ndarje. Ne kemi qenë bashkë kur u kriju universi dhe për njerë ka eksploduar se ka ndodhur një vibrim dhe tani mendojmë që jemi dam, por në nivelin energjetik, nëse kemi qenë bashkë, e dihet si ka fillu universi, kur s'u ndan. Pavarësisht ku largohet, ose unë kam qenë në Kosovë një herë, pavarësisht ku jetoj unë, jam i lidhur me Kosovën, mentalisht, shpirtërisht dhe nuk është ndarja. Ndarja fillon vetëm në shkallët të ndryshme të vetdijes. Prandaj a për mirë a për keq, ne jemi të lidhur. Nëse një shumicë njerëzve jeton keq, të gjithë populli shqiptar, kur kena qenë pa liri, nuk e mujtë me tha fëmiu s'ka liri, po s'kanë shqiptar të liri. Mungesa njerë, po që se një njeri nuk e i lirë, nuk janë të lirë askush. Kështu është veda. Nëse një njeri nuk e një mirë në Kosovë, kanë shansa edhe shumica. Si e shpjegoni lirin, të mirëqenien sociale? Edhe liria ka definicionet e veta, liria reale.
Edhe e vërtet është kur je në gjendje meditative. Pastaj një liri të shkallë ndryshme, liri fizike, njerë na ka mungu liria fizike. Tani shqiptarët këtë liri për fatin e mirë, të falenderue herojve të Kosovës, që kësë thuhet që është liri fizike, po të gjithë që unë kontaktoj, thënë nuk kem këtë liri, s'kem liri ekonomike, s'kem liri financiare, s'kem liri ato nevojat elementare të Maslowit, nuk jetë të lecu, pastaj mos flasëm për liri shpirtërore. Duhet me bëse cili pyetjen, a jemi të lirë dhe a jemi të kënaqur. Nëse me këto kushte që ekzistojnë njerëz janë të lirë dhe të kënaqur, janë të lirë. Nëse ju mungon diçka, atëherë lypset të krijohet liri. Do të thonë, liria është dimensionale, shumë dimensionale. Jemi në paqe. Nuk jem paqe. Askush në botë nuk kanë paqe në gjendje kur i hapëm sytë. Vetëm kur meditojmë, kur vim në një gjendje transcendentale të vedijes kozmike, ose të Zotit jemi në paqe me vete dhe atëherë krijojmë valë dhe paqe për tjerë. Po realisht vedia kolektive ose gjendja kolektive e njerëzimit është në stres total, nuk ka ditë në këto ambient ose në botë diçka që nuk e ndiqen një lajm stresues. Prandaj me njëherë fillon shqetësimi medial është për lajmin e keq atraktiv. Po, atraktiv se udhëheqet nga senzacione, po të jap pozitiv njerëz janë të prirur më shumë me ndigju dhe kjo fatkeqësi që njerëzore për me ndigju një lajm të keq se një lajm të mirë. Prandaj detyra e media kish me qenë me propagandue të mirën, unë e shoh televizion në 10 vjet të fundit ka ndrua dhe marketingu, për shembull është një opera, dikush duke kënduar në televizion dhe në anën tjetër e ka ndar edhe ekranin, domethënë darja ka filluar edhe në ekran, shumë vdiq që u vra ky. Me njëherë nuk e përjeton ato që është edhe ndigjon, po e përjeton ato që lexon. Domethënë darja ka filluar të qenja njerëzore për të manipuluar sa më shumë me ne. Unë nda njëherë me fe, që një njerëzore një tanësi, pastaj unë nda me politika, dhe jashtë sot ke 50, kur thëjnë në Shqipëri janë 50 partije, do më thonë një tanësi e ndam e qëllimi është për me manipulu, ose për me arritë ai që i bërnë këto me manipulu, me qenje njerëzore. Nga ky këmbështrimit yt, do të thotë ky perceptimi do të meditativ, edhe përvoja juaj do thot në rrjedhat edhe në ngjarjet kryesore të politikës Kosovë para luftës, po edhe pas luftës, mbase keni edhe shoqëri mjaftueshme. Si ishe një politikan në Kosovë, çka kishte ndryshuar te personaliteti i tij në çastin e përditshme? Mas pari, unë nuk mendoj që unë kisha mujt me ndryshu politikat, se politikat vinë në pushtet për të dominu, është filozofia e qenjes e politikanëve, unë kam pozicion dhe nga ky pozicion pastaj të harruj këtë pozicion me çdo kusht dhe të kam pasurit, kam ato. Për fatin e keq në Kosovë gjenerata tani kjo konveshtrimi im erdhen si heroj, ishin heroj faktikisht dhe nga friga që nuk e majnë shumë gjatë, filluin edhe të kam, ai konceptit kam, se është koncept jo vetëm Kosovë, po koncepti shkencor gjithçka ka qenë njerë është materie, landë. Edhe këtë materie sa ma shumë të grumbulloj lekt, grumbulloj pozita, të marrë sa ma shumë e një vetën ma të sigurt. De facto e bëjnë për shkak frigës, se sa ma shumë të marrë, shumë të akon, ma shumë jam i friguar. Dhe pastaj bëhen konfliktet që janë evidente, jo vetëm Kosovë, po ndranjë. Dhe sot është luftë grupesh, ma Kosova për fatin e mirë nuk do lufton me Serb edhe me popull tjerë, po kanë fillu lufta që dini ju ma mirë mes grupeve të interesit. Dhe kjo luftë është e grupeve të vogla, për fatin e mirë, janë disa njerëz ose disa grupe që luftojnë të kam dhe problemi është që jo si kanë marë për mua. Po ata që i kanë marrë nuk ishtin më në qarkullim, lëvizje të investojmë se nga Afrika mos pizbulot dikush dhe janë grumbullu. Kurse Qopra thotë... Janë grumbullu, a? Po, mi grumbullu, mi majtë blokuar, nuk dihet ku i kanë, edhe nga Afrika mos t'investojnë. Se po të marrone, unë nuk kam frikë t'investoj, për shumë kërë bëj një aniju dhe thëj po pse, ose blej diçka ma tepër, thëmë e shti dikon me punu, aktivizoj dikush t'jeton. Kurse nëse politikani pasurohet ose kush do pa punë, atëre ka frigën që kjo është i takon vetëm atij dhe nga friga, se normalisht ka dhe shqyqoj u leksa, çdo shtet i hulumton varësisht nga koha
edhe këta njerëz dhe kjo bllokohet, pasuria nuk është në qarkullim të universit, nuk është në të mirën e zhvillimit, por është bllokue edhe nuk ja sheh harin kërkush. Asaj që e ka marrë, edhe atyre që ju ka marrë, që të gjithë jenë të varfër. Nëse do të kthehesh në Kosovë, për shembull, cilës parti do ishe bashkangjitur? Mas tarë fjallën partim provova me ta spjegue që unë në meditim e di që s'ka pjesë, ka tanësi. Mendja njerëzori ka bët tanësin pjesë, nëse është populli tanësia, partit janë pjesë të kësaj tanësie. Unë, ju ku pas da vajzë që duke qenë 99% me njerëz të luftës, ato që tatë ishin prezent në xhyrët e mia në shtëpinë time, edhe kishin frikë që mos do bëj unë ose do t'i takoj një parti, ja u pata dho besën që nuk do merrem me parti edhe me politik, se më duk që kur jini në ato efektet që unë mund të bëj janë shumë të vogla, duke i pa dhe duke i njoh njerëz me ambicie shumë të mëdha, se karriken ose këtë karriken mojnë 4 kam, e kamba kryesore do t'jetë ambicia. Këta njerë që i njifsha unë kishin ambicie 100 herë ma shumë se që kisha unë me bo Salvatringun, arritën atë unë ka në arrit. Kamba tjetër që e manë janë principet, unë e këtu i kisha, nuk kur i analizojsha ambicjes kisha, principe po nuk leju të merre me politikë, edhe tani nuk e ndru. Por, tani kjo është sekret që a ju ku më thë vajza. Po që se Kosova vjen, që pa e tem Ramadani nuk do e lirë, unë do sakrifikoj, do të bëhen politikë. Me që nuk varet kur gjë prej me ta i lirë, me kitë tanësien, po jo me pjesë. Asë një parti nuk i takoj, unë kanë thirë të gjithë, mos thamë të gjithë, tani ndoshta e të prova, po 2-3 parti bile në një, mos përmeni ebra, ma pa të Ljovenin, tjetërim ka tha, po do më bo kriministër, po nuk e kishin shumë për një me, edhe nuk më prenu as pozicion se unë jë mësu me kriju vetë, me qenë unë kryetari qeverisë time, me demaqin bëj shumë shakan në Kosovë, kur bëjshin parti, unë e pa ta këshillu që mos të bënë parti, dhe i thasht me bëjmë parti, zotin e kem kryetar, unë e ti jem antar dhe këtë ende e kem këtë parti. Parti shumë e mirë. Parti që nuk ndronë, është për çdo kohë. Ka programin e përhershëm. Por kjo nuk do të thotë që nuk më intereson çka ndodh në Kosovë, por jo më intereson që të bëj diçka, të kam diçka prej këtyne parti. Unë s'punoj atë pyetje do në kur gjë me Kosovën, që ku marr vendim se po duhet të punoj, atëherë do të më lidh me një parti, e bëj armë ka tjetër, kështu që ka ndodhur, kam peripetit jashtëzakonshëm, ku kom nejt me një partije, me njerë më kam mbyll konton në Gjenevë, pse kë shpionazha kësaj partije të regon depon të më mbyll konton. Kështu që kam kësi lloj peripetie, pse najte me X-in e s'porri me ne. E unë du me najt me hetemin dhe me ato që unë, pse Zotin a ka dhe zgjedhje të lira. Po në Kosovë nuk ka zgjedhje të lira derisa dikush të shfiqon si armik nëse rrin me fe mirë. Ka ngarkesat mëdha të politike. Ngarkesa nga friga, krejt këto rrjedhin nga friga e këtyre opozitës dhe pozitës, pse thojnë më s'po hupëm diçka. Do të jetem, edhe një pyetje, ndoshta është personale, përmendet vajzat më herët, se kompania ju Salvatring ka marrë emrin nga vajzat, apo Saranda, Albana dhe Tringa, po? Po, kur kom shku në Sloveni pa ta mbyll syt pa ditë me meditue, se gjitha arritjet e mëdha kanë arrit në gjendje kur i mbyllëm syt, edhe kur lindi fëmijë nuk i qelëm sytni. Po me sy mbyll i banjë, do me dha krijimtaria, arri në gjendjen transcendentale kur e mbyll se çka do që shohëm, mund të thëmë që e shohëm në mënyrë të kufizuar ose nga niveli i vedijes. Kurse unë i mbylla syt dhe merdh nga Zoti mi kombinu gërmat, Saranda, Albana, Tringa dhe dul Salvatring, që në atë kohë kishte kuptim, kurse ato që thash, bota nuk është ajo si është jashtë, po si jemi në mbrana, sërë dhe komentun që këm dasht me bosa Slovenia, Albania në ring, do më Slovenia dhe Shqipëria në rreth, erdha me bërë Shqipërinë e madhe. Ky është interpretimi i Serbët. Kam taku një qytetar në Mitrovic dhe më ka tregu që një shtëpi, ishte qytetar Mitrovicës Veriut, një prej shtëpive që ishte ndërtu, ishte edhe shtëpia e tij. Leo kështu ta dërgoi falënderimin e tij, kështu publik. Ju kishte ndërtu edhe 3 apo 4 shtëpi, më treguan. Kom ndërtu 3 shtëpi. Një falënderim publik kështu prej atij personi. Me respekt e prenoj. Për fund ta një pyetje interesante është. Sa ka kushtu
jati? Që unë në kohën e fundit nuk merrna me numra, se meditoj dhe nuk i jep numrat. Mirë. Nuk ka për mua, unë nuk i ke, ti kushtot po, kom pas edhe akuza tjerë, ose për ju kalëzë një detalj që ke lyp me dhënë sekret që se kom thë kur. Kur filloj lufta, plot shok, tani që janë pushtet të Kosovës, ishin të unë, shkojshin, vishin, edhe një dit njeni më thretu një shanë skem. Për përgjigja në minur. Tha, ku je, unë s'kem. Pranë vera ku je, në detjo, se i ndrojsha vendet. Tha, po t'ju knaqë, dash nëse ka fillu lufta, ose keni fillu, se ishin këta që kishin fillu, thash luftën që të tjerë të gjithë vdesëm, thash ndërprejni luftën se s'ka kuptim. Nëse ju keni fillu luftën që ju të bet një heroj, se për mu je një heroj, unë jam frigacat me luftu, atëherë lufta ka kuptim. Do me dha, unë i takoj një kategorijet njerëzimit, që nëse kum punu e diqka, nuk kam frikë të jetoj kështu si jetoj. Pra ndej qëllimi jetës është me jetu e jo me punu si mas definicionit tim që kom thonë liber. Dhe ko të arrin këtë nivel, atëre popli nuk ka më stres. Faleminderit shumë. Zotit Emre Ramadani, ishte knatësi do të jeni emisioni Face Show. Ja ka vlerë që ka marrë këtu, se zakonisht është emisioni i parë që kam bërë jashtë, përveç dhe Kulla Isa Boletinit dhe në përvjetor 20 vjetorin e Shqipërisë, që kam bërë një emision, zakonisht emisionit i realizojnë në skenën time në televizionin 21. Faleminderit shumë, besoj që do të takohemi prapë, mbase me mundësi do t'i bëjmë emisionet me pjesa e parë, pjesa e dytë, pjesa e tretë. Dëshiroj shumë dhe sukseset tutje. Unë ju falenderoj ju që keni ardhur prej Kosovë, dhe ju njohë shumë ma herët, të më kur i luqë ato rolet një serbi në ashtishe me qesh dhe i majshe gjallë shpirtin e shqiptarë, kështu që nuk o kur vënd të falenderom, se dhe unë kom qenë njeri prej atyne që me andje i kom pa ato emisionet, ato rolet që i ke luqë një fantastike. Falenderit. Me shpesë shimi prapë. Pa tjetër. Me tema të reja. Gjithmonë të reja. Gjithmonë. Nderuar televizionistë, që falenderit shumë për vëmendjen, me kënaqësi të veçantë, zhvilluam një bisedë kështu në jatin e tij, në Bregdetin shqiptar, bashkë me zotin Emre Ramadanin, me humanistin, filantropin dhe biznesmenin po ashtu. Mirupafshim në emisione tjera, shëndet e bereqet në shtëpitë dhe familjet tuaja. Mirupafshim. Friday night.